Poeti i shuar francez, Charles Baudelaire, themeluesi i simbolizmit dhe një nga poetët më të rëndësishëm të modernizmit evropian, në gjysmën e dytë të shekullit të 19, ka një traditë të veten përkthimore në Shqip. Përkthimet e para të poezive të tij datojnë në periodikët MNZ të viteve 30, sidomos në revistën Iliria, ku Ernest Koliqi sjell për lexuesit shqiptar disa nga poezitë e Baudelaire-it, të shoqëruara edhe me një jetëshkrim mbi poetin. Më pas, përkthyes të ndryshëm, ku spikat përkthyesi i njohur i frëngjishtes Vedat Kokona, kanë vijuar të përkthejnë vargjet baudelairiane, por kjo deri në vitin 1944. Me ardhjën e pushtet të komunistëve, receptimi i traditës letrare botërore psoi një censurim të fortë, duke përjashtuar nga komunikimi me lexuesin shqiptar një pjesë shumë të rëndësishme të shkrimtarëve dhe poetëve europian, të rreshtuar tashmë nën etiketimin dekadent. Tani më, vendin e tyre do ta zinin poetët revolucionar dhe në radhë të parë ata sovjetik. Baudelaire me vëllimin poetik unikal, Lulet e së keqes, botuar në Paris në 1857, një përmbledhje jashtëzakonshme poezive të tij, cilësoi si një prej dekadentëve më të mëdhenj. Ishte kuptueshme që poeti elegant i mërzisë pariziane, sa luksoze po aq dhe vanitoze, i vargjeve me dritje poetike nga më kapriçozet dhe më të pazakontat, poeti i adhurimit të veseve njerëzore, që himnizoi hashashin, opiumin apo prostitutat, aq sa shkoi në gjyq për fyrje të moralit shoqëror, ishte i padëshiruar për moralin dhe artin e ri socialist. Një famë e tillë, kaq negative për një poet europian si Baudelaire, do ta bënte atë fare të papranueshëm për moralin e rrept puritan të letërsisë së realizmit socialist, ku duhej të shëndriste entuziazmi për botën e re komuniste dhe devotshmëria e masave për të pranuar çdo sakrificë për të arritur atë. Por një shfaqje e beft e Baudelaire-it në përkthimet shqiptare duket se e thyen këtë përjashtim. Në shtator të vitit 1965, në revistën Ylli, e përmueshme letrare kulturore e gazetës Zëri i Popullit, Lazgush Poradeci sjell të përkthyera dy poezi të romantikut të madh anglez, Percy Shelley-t dhe një të Charles Baudelaire. I pari ishte tashmë një poet klasik i mirëpritur, por i dyti cilësoi si heretik. Si ka mundësi ky guxim në botimin e poetit simbolist francez në vitet 60 në një revistë të njohur si revista Ylli, e cila ishte ndër revistat kryesore të propagandës së Shqipërisë komuniste? Me shumë gjas kemi të bëjmë me një nga rastet e pakta të uljes së vigjilencës nga ana e censorëve të redaksisë. Kjo edhe për faktin se poezia e Baudelaire-it me tonalitetin e saj të errët dhe të trishtuar është përcjellë si një përshkrim realist i realitetit dhe moralit borgjez. Ndoshta ende nuk ndiej në vend ndikimi mbytës i revolucionit kulturor kinez, i cili mori hov pas vitit 1966. Megjithatë, këtu duhen thënë dy fjalë për poetin e madh shqiptar, Lazgush Poradeci, që në këtë rast luan rolin e përkthyesit të njërit prej poetëve më të mëdhenj francez. Raporti i Lazgush Poradecit me Baudelaire-in është specifik. Princi i poezisë shqipe e çmonte shumë princin e letërsisë europiane. Në bisedat me mikun e tij, arkitektin Petraç Kolevica, Lazgushi thoshte: "Poeti vërtet është Baudelaire. Ka pak poezi, o ka poezi ama. Arti është cilësi dhe jo kuantitet." Me sa duket, Lazgushi ka gjetur një të çarë për të sjellë tek lexuesi shqiptar Baudelaire-in në një kohë të errët për këtë kaje të letërsisë europiane. Fakti që kemi vetëm një poezi të shkurtër të Baudelaire-it në fund të faqes në revistën Ylli tregon ndoshta kujdesin për ta botuar, por dhe drojën për të mos rënë shumë në sy. Edhe emri i përkthyesit është shkruar thjesht L. Poradeci. Kjo është një vlerë e shtuar për personalitetin e Lazgush Poradecit si poet, si përkthyes, por dhe si individ i pa kompromis për artin dhe poezinë. Gjithsesi, dy fjalë falënderimi duhen thënë edhe për atë redaktor kurajoz të revistës Ylli, që ka bërë të mundur botimin e Baudelaire-it në Shqip, në një kohë të ideologjisë së rrept dhe të revolucionarizimit të letërsisë dhe arteve.